Zemër bom. Si? Zemre? Unë kom i tregu disa kombinimeve të emojive dhe ju keni me gjithë si çfarë fjala e përbëjnë që ata dy emoji që kena mi u tregu. A jeni gati? Okej, hajde, e para. Çka jeni tu pa? Një zemër edhe? Okej, çka për bjen kjo? Zemër flakë. Zemër flak, jo, hajde diçka? Zemër bom. Si? Zemre? Jo, hajde tjetra, tjetra. Trupesh. Bravo, okej, tjetra. Gojmjol. Hajde pak ma ndryshe goj mjalt. Goj? Gojambël. Bravo, okej, tjetra. Kokë prerë. Hajde nga i sanë që është të prerë, ndryshe që thoj shumë e njëjtë. Ja paska Prej kokën. Po, krykpot, bravo, okej, tjetra? Gojën e vogël. Ja, hajde, qysh i bjen kjo? Fjalë pak. Fjalë pak, po da mo. Fjalë pak, bravo, po fjalë pak, është edhe e fundit, Është fjalë. e fundit. Truleta. Hajde, Mendje tu, lehtë, mendje lehtë, bravo. Tutja është. Taram. Bravo, je kon super me emojit, i ke fitu 30 euro edhe 30 giga internet prej Super Sim. Tash me internet ki mundësi me mësu edhe emoji tjerë, fjalë treja, e qështo. Faleminderit shumë. Kaloni mirë. To. Komentoni fjalën e preferuar me emoji.